Në fshatin Llogaxhit e Pejës banorët po ankohen që ju nderrua transformatori rrymës elektrike, të cilën e kishin siguruar me vetë financim. Sipas Sadri Berishës, mënyra e ndrimit është bërë në mënyrë krejt të dhunshme. Na problemet e kena pos, faktikisht kena pos probleme dejtë premten, mas ditet. Premten, mas ditet, orë kamion i kekit, do të thotë për me namorë transformatorin e trafës. Edhe fillimisht kërë në orë, i ka vetë dikush pithmive këtu, ka thonë, kur gjithë s'kem, vishë një defekt vogël, kena meri para u. Edhe ma shkurt kërë beshojmë në kronin të hekë transformatorin, një mledhë tjerë, kërë mledhë një është transformatorin malë për juve, kem nevojë dikun tjetër. Na u organizum këtë fshati, do ishim në arpun një transformator të vjetët, viteve të talaj, të talaj të një, dikun për më do këtë shumë vitë prodhim, 160. Ndërsa në nasi fshat jem, nuk jem fshati malë, po jem shkejpën me shpija, në edhe me 250 nuk këna pas rrimë sa duhet, mjaftushme. Ata thëshin që ju mjafton që kë, në së pranon premten, do thot, i murën 2 motorat, në elan trafën do thot premten par rrimë, shtunën par rrimë, dje mas dite, edhe të premten në orë me forcët policisë, dje mas dite në orë me forcët majët policisë, edhe nun me dhunë, një motor 160. Gjohë që na prapë se prapë edhe pranë që kena përvu, do thot, të rejnët ku jënë të lakta që kanë të ma lakë rrimën, do thot, s'kanë pas rrimë asaj qiri, se le mu me funksionu pa isit shtëpijake. Në vitin 2000, si këtë Kosovë, jetën e ka pas dëbë, në kemë pas gjithë bunat në kjesë, nësë këna pas trafo këtu ishë, pa luftë, këna morë pej fshatit kosuris, me probleme, me gjonat ndryshme. Filë mas luftën e organizu si fshat, edhe këna mledhë dyko 15.000 morka, e këna bo trafën tonë, edhe këna bo rjetin tonë, shtyllat e betonit, këtjen vetë financimi fshatit. Do të thëtë, në kemë kërkesë që këna bo që që, ka një orë rrugës, granë që keni po, kena bo kërkes që 5 vite për një shtyllë betonit, e shtyllë dronit më në nërru, jem të e mojtë pe i shpija atë huja me si gjima me kësi, o i rizikon edhe banuart e thmi në krejt i rizikon, 5 vjetë kena bo kërkes dhe si në konë gjene me në punë me në nërru një shtyllë, keci. Gjene në punë faktikisht tonë shkepën, se në këna pritë për sëtë më shkun kek, që më morë vesh me ta më në këthy pajisjen tonë, edhe gje unë më konë baran, kur ishë do thot me forcat policisë, kamion i kecë të rotë e poshtë, e këmë thirë kryetarën, e këmë lajmë mërë kryetarën, i thash delë të trafës e në ka vinë që shtu, ku e erdhëm, do thot mosat të reptat policisë, do thot s'keni shë abo vetë nësë në në më arrestu të tonë dhe më qunë pejse, për në zhvesh du të më mundu, se zgudzoj më jelon tërë. Ti për gudzën më amor një pajisje, po prapë se prapë për më zavëncu më një tjetër, po në tërë s'pëdu më të lonë. Do thot ato dhëmshën për bojnë. Kërkesa e banorëve që të kthehet transformatori i tyre, kjo për arsyen se me transformatorin e vendosur nga kecë, po dëmtohen fermerët e këtij fshati. Kërkesa jonë është që më na pranojnë motorin që kena pas transformatorin tonë, 250 çfarë kena pas. Çfarë është kërkesa jonë? Na kërkesa jonë më na pranojnë ato që kemi pas. Na më zemra atu. Televizioni ynë ka kërkuar përgjigje edhe nga kecë, por të cilët nuk u përgjigjen.